Sfidat në krye të këshillit të qarku të vlorës bashkit dhe investimet në to, zëri në këshillin bashkjak të vlorës beteja dhe debatet, përbalja dhe përbalimi situatave të emergjensave civile, politika dhe zgjithet e përgjithshme të vitit 2025, partia socialiste në vlorë përbal opozitës, për të gjitha këto, mbrëmjën e të premtes, kryetari këshillit të qarku të në vlorë Ervis Moçka, foli gjerësisht i ftuar në emisionin inspektor në televizionin 6 vlora përbal gazetare Sirena Muaj. Biseda nisi me zhvillimet më të fundit në Këshillin Bashkiak të Vlorës me bojkotin e opozitës dhe me argumentet e kryetarit të grupit të këshilltarëve të Partisë Socialiste Ervis Moçka se përse veprimi dhe qendrimi i opozitës ishte i pajustifikuar. Situata e përmbytjeve dhe pas përmbytjeve, qëfar nëzori në pa dhe nevojat për investime madhore në sistemin e rjetit të kanalizimeve, si pas moçkës janë një emergjens për të shmangur për sëritjen e situatave të tila. Në nivel qarë kundër 7 bashkit, më të shka tha se po u jepet vëmendje veçante dhe bashkive të vogla, ndërsa edhe zhvillimin mbledhjeve të kështetit të qarkut ju vetëm në bashkin qender, por edhe në ato të vogla, ka pikërisht këtë qëllim, ndërve primin dhe shkëmbimin e eksperiencave të tyre. Qarku i vlorës në këto vitet e fundit, ka synuar të bëhet pjese e programeve dhe projekteve në në fushat ku përbëhet interes real për tipologjin dhe karakteristikat e zhvillimit ekonomik dhe turistik të zonës. Moç tha se mbetet synim për thithje e sa më shumë eksperiencave dhe bashpunimeve për t'i dhën hovë sektorit të agroturizmit malor dhe jo vetëm turizmit dhe Referuar politikës në servis Moçka e ka në ambicje personale për fshirje në një kandatur të mundshme për deputet në mandatin e arqëm u përgjit qartë se është i hapur të mirë presë të gjdo propozim që do të bëhet për emrin e ti. Partia Socialiste, si pas Moçkës, tashmë e ka njësur fushatën për votën e emigrantëve me turet që Kryeministri e Dirama përndërmerë në diasporë. Një mandat të nëndë në qarku në Vlorës, si pas Moçkës, tashmë Partia Socialiste e ka të sigurët në zgjedit e 2025 të tejkalujë rezultatin e zgjedive të fundit të vitit 2021. Emisioni inspektër në ndrejtimin e Irena Muho rikthet të premte në arqme në orën 20 në ekranin e televizionit 6 plus 1 Vlorëa.